një thriller vere, apo fundi tragjik i një personazhi ikonik të botës së krimit në Shqipëri, i një perandorie që ka sunduar krimin në 20 vitet e fundit, zhduke e të cilit, nëse hamendësimet rezultojnë të vërteta, mund të ketë sjellë një herë mirë edhe rokadën e madhe në hierarkinë e malavitas shqiptare. Lajmit më të bujshëm të kronikës së zezë të verës, atë të zhdukjes së pagjurm të Ervis Martinaj, të ashtu quajturit mbretit të lojrave të fatit në Shqipëri. Por cili është fati patriarkut shqiptar të Kumarit? A është vrarë ai në të vërtetë nga armiqtë e tij, apo kemi të bëjmë me një skenim nga po ai vet, në një tërheqje përfundimtare nga skena? Për t'i dhënë kohë vetes për të rimarë forcat, pas humbjeve të shumta që pasoi në dy vitet e fundit, cilat ishin orët e tij të fundit, dhe cili ishte mesazhi që mbërriti nga Dubai çunave problematik shqiptar? Se askush deri më tani nuk e ka ekspozuar trofeun më të madh të gjahut të verës, nëse në të vërtet është të vrarë nga armiqtë e tij. Ku fillon dhe përfundon legjenda e zhdukjes së personazhit, që tashmë, me humbjen e gjurmëve të tij, mund të kthej atë në një mit të pavdekshëm të botës së krimit? 10 gushti nuk do të ishte një ditë e qetë për policinë e Kurbinit. Pa e marrë veten ende nga atentatet e rënda që kishin të razuar jo pak këtë komunitet të vogël policor në mesin e veriut të vendit. Një tjetër lajm, ai rrëmbimit edhe zhdukjes nga rivalët e Ervis Martinaj, vuri në alert edhe njëherë këtë komisariat. Dhe bashkë me ta, edhe zyrtarët e policisë së Lezhës. Informacion që thuhet se erdhi nga një burim konfidencial dhe pason të një sër atentatesh të rënda që kishin të razuar keq verën, ku në shënjestër të plumbave kishin qenë miqt dhe njerëzit e afërt të Martinaj. Burim konfidencial, që linte të dyshonte se një femër misterioze kishte nxjerrë në prit njeriu më të famshëm të krimit në Shqipëri, ndërsa rrëmbimi mendohej se ishte kryer në Durrës. Më datë 10 gusht 2022, shërbimet e policisë së drejtorisë vendore Lezhë dhe të komisariatit të policisë Kurbin kanë marrë informacion nga një burim konfidencial se shtetasi Ervis Mustafa Martinaj, i datë linjes 60-10-1982, lindur në Burrel dhe banues në Fushkuqe Kurbin, dyshohet se është rrëmbyer dhe ekzekutuar nga kundërshtarët e tij, pasi është radhëtuar e nxjerrë në prit nga një femër në proces verifikimi. Sipas të dhënave të administruara në rrugë operative, dyshohet se shtetasi Ervis Martinaj mund të jetë rrëmbyer në qytetin e Durrësit dhe më pas të jetë vrarë nga persona të paidentifikuar. Ky ishte informacioni i parë që lajmësi sekret u ofroi drejtuesve të policisë së shtetit, emri i të cilit me shumë gjasa nuk do të bëhet i ditur kurrë, por që do të vinte në lëvizje policinë, në përpjekje për të hedhur dritë mbi atë çfarë mund të kishte ngjarë me Martinaj. Orë të gjata, ku në dyert e policisë së Kurbinit, trokiti edhe Faik Martinaj, xhaxhaj Ervis Martinaj, që po vajtonte ende humbjen e atentatit të nipit të tij brillantit. Ko, kur mori në telefonin e tij një tjetër lajm tronditës. Atë të zhdukjes së nipit tjetër të tij, Ervis Martinaj. Sipas Faik Martinaj, ajo që e bënte edhe më kompromentues mesazhin ishte fakti se lajmi vinte nga Dubai. Në lidhje me nipin tim, djalin e vëllait Ervis Martinaj, i cili është pallur në kërkim nga prokuroria e posaçme kundër krimit, dje rrethorës 22, im njoftuar nga një i afërmi jon, që për arsye sigurie nuk dua ta përmend emrin, i cili nuk ndodhet në Shqipëri, por është nga Puka dhe jeton në Dubai, i cili më ka vënë në dieni se Ervisi është zhdukur dhe nuk kishte kontakte me të. Ne si familje kemi dyshime se Ervisit mund t'i ketë ndodhur diçka e keqe nga grupime kriminale që kërkojnë ta eliminojnë. Ne kemi pritur deri ditën e sotme që të mos kemi ndonjë kontakt me Ervisin, por nuk kemi arritur të kontaktojmë dhe nuk kemi asnjë lloj informacioni për vendodhjen dhe gjendjen e tij. Faik Martinaj tha ndër të tjera në dëshminë e tij se nuk kishte pasur kontakte me nipin e tij, qoftë edhe telefonike, që nga koha kur ky fundit ishte shpallur në kërkim nga policia. Pas deklarimeve të bashkëpunëtorit të drejtësisë Nureddin Dumani, se Martinaj i kishte ofruar 500.000 euro për të vrarë Endri Doklen. Edhe ky, një tjetër eksponent i rrezikshëm i krimit, ish kriju i një prej fraksioneve të bandës së Durrësit, tashmë në liri me kusht. Denoncimi familjes rriti edhe më shumë alarmin tek policia e shtetit. Polici, e cila kishte dështuar disa herë në aksionet e saj për arrestimin e të shumë kërkuarit, Ervis Martinaj,
Kjo për shkak se çdo lëvizje e forcave speciale RNA dyshohej se të konspirohej nga vetë brenda radhëve të saj. Ndërkohë që në radhët e drejtuesve të policisë, debatet ishin të forta se si do të hetohej çështja, të cilët këtë herë ishin të sigurt që nuk ishin përpara një largimi nga banesa të Martinaj. Ndaj pas shumë debatesh, çështja u regjistrua për rrëmbim dhe zhdukje personi. Por ndërsa Faik Martinaj nuk dha ndonjë të dhënë tjetër me rëndësi për grupin hetues për zhdukjen e nipit të tij, prokurorët morën ndërkohë në pyetje familjar të tij. I pari që u mor në pyetje ishte Mustaf Martinaj, baba i Ervis Martinaj, ku ky fundi dëshmoi se i kishte humbur kontaktet me të birin natën kur në telefonin e vëllait të tij Faikut kishte mbërritur mesazhin nga Dubai, nga miku që u donte të mirën. Por baba i Ervis Martinaj nuk thotë në dëshminë e tij se në ç'mënyrim pante kontaktet me të birin e shpallur në kërkim. Ndërkohë që ai akuzon në dëshminë e tij në polici e ndritë doktën dhe Nureddin Dumanin për zhdukjen e të birit. Herën e fundit me Ervisin ka kontaktuar një njeri i afërt. Kontaktet me djalin i kam humbur më datë 9 gusht ora 19:30. Pas kësaj ore, ai nuk ka qenë në linjë. Zhdukja e tij sipas mendimit tim i takon orës 19:30 deri në orën 22 të datës 9/8/2022. Nuk kam asnjë dieni për vendin dhe njerëzit që kanë marrë pjesë në rrëmbimin e tij. I afërmi që ka kontaktuar djalin nuk ndodhet në Shqipëri dhe mesa kanë dieni, Ervisi nuk ka numër shqiptar. Zanafilla e kësaj ngjarjeje lidhet me shpalljen e Ervisit në kërkim për krime të thrilluara nga Dumani. Sqaroi se ndërprerjen e komunikimit dhe të zhdukjes së djalit i ka marrë vesh nga i afërmi i cili jeton jashtë shtetit. Dyshoj se Ervisit mund të ketë ndodhur diçka e keqe nga grupe kriminale. Por ndërsa familjarët e Ervis Martinaj nuk japin më shumë shpjegime për jetën që bënte kohët e fundit, i afërmi i tyre, gjuetia e grupit hetues në kërkim të Ervis Martinaj, solli zbulime interesante mbi jetën e tij në arrati. Orë të tëra filmime zbardhën ndërkohë të gjithë dinamikën e lëvizjeve të tij në arrati, por edhe të personazheve që e shoqëronin. Një personazh që padyshim do ta kishte të vështirë të lëvizte dhe të ruhej armiqve të shumtë pa ndihmën e miqve të tij. Të herë, edhe brenda radhëve të policisë së shtetit. Efektiv policiet e inkriminuar, të cilët i kishin shërbyer me besnikëri, edhe kundrejt pagesave të majme me të cilat Ervis Martinaj i dorëviste kohë pas kohe. I tillë do të ishte edhe zbulimi i Jeton Lamit, agjenti forcave operacionale, i cili thuhet se shoqëroi, ndihmoi dhe transportoi Ervis Martinajn gjatë kohës që ky fundit ishte në kërkim nga policia. Agenti që bënte një rol të dyfisht, por që u zbulua në praninë e Ervis Martinaj dhe të një vajze të re, teksa hynin në një hotel në Durrës natën e 5 gushtit. Vajza që më pas u konfirmua se ishte një figurë publike, fituese në një nga ekspozet më të mirë njohura të bukurisë në Shqipëri. Gjatë kësaj kohe oficeri Lami hyn në hotel dhe rezervon një dhomë me emrin e tij, u le edhe numrin personal të telefonit. Pas këtij momenti, oficeri policisë largohet nga hoteli dhe kthehet aty të nesërmen, ku dallohet teksa merr në makinë Martinajn dhe vajzën që e shoqëronte. Zbulime që do të çonin grupin hetues në një tjetër rrjet ngjarjesh, të cilat përmbysnin njëra tjetrën. Hera e fundit që jemi takuar ishte mbrëmja e datës 5 gusht, ku kemi shkuar në një hotel në Durrës. Atë mbrëmje kemi qëndruar në hotel dhe jemi larguar të nesërmen, edhe në dy ditët në vazhdim, pra deri më 7 gusht, kam patur kontakte me të, më pas është shkëputur çdo komunikim. Me Ervisin jam njohur në fillim të vitit 2022, nuk kam asnjë informacion se çfarë ka ndodhur me të dhe për cilat arsye. Data 7 gusht, duket se ka qenë edhe kontakti i fundit i Ervis Martinajt me vajzën që shoqërohej. Ndërkohë që familjarët e Martinaj japin datën 9 gusht në mbrëmje, si kontaktin e tyre të fundit me të afërmin e raportuar të zhdukur. Por ndërsa grupi hetues kishte në duar prova të reja mbi fatin e Martinaj, paralelisht nisi punën, edhe për ngushtimin e darës së rrethit miqësor, me të cilin personazhi më i shumë kërkuar i momentit ishte parë të lëvizte së fundmi. I pari që u ndalua ishte agenti i forcave operacionale i Jeton Lami. Personi fundit që u pa në të gjallë me Ervis Martinaj, disa ditë para se ky i fundit të raportoi i zhdukur. Jeton Lami u arrestua më 23 gusht 2022. Ati, ju vendosën prangat në zyrën e shefit të tij. Në fillim ai u pyet për lëvizjet e fundit që kishte bërë dhe ndër të tjera, nëse kishte qenë në Durrës gjatë muajit të fundit.
Lami pranoi se kishte qenë në këtë qytet me familjarët e tij. Por Mohojti ishte shoqëruar me persona të shpallur në kërkim nga policia. Po kështu, ai u përgjigj në mënyrë mohuese pyetjes nëse kishte pasur kontakte me Ervis Martinaj. Është ky momenti kur agjenti të operacionales ju vu në dispozicion një video. U ai shfaqet brenda një hoteli në qytetin e Durrësit, në praninë të shumë kërkuarit nga prokuroria e posaçme, në kuadër të operacionit Plumbi i Art. Policia ka bërë këqyrjen e pamjeve filmike të hotelit në Durrës, ku rezulton se në datat 5 dhe 6 gusht 2022, në këtë hotel, ka qenë Ervis Martina, i cili shoqërohet nga shtetasi si jeton Lami dhe një e njohur e ti. Jeton Lami në ambjentet e këti hoteli, rezervon dhomën për shtetasit Ervis Martina dhe të njohurën e ti. Ashtu si që teksuam edhe maherët, ajo që do të fundos të dëshmin e efektivit i jeton Lami, do të ishin pamjet filmike të hotelit, ku shfaqe në planin Ervis Martinaj. Teksa i jeton Lami, ndodhet pas hekurave të qelis. Y fundit nuk ka pranuar të flasë më shumë për ditët e fundit të kaluara me Ervis Martinaj. Nga veprimet e kryera vlerësojmë se ka dyshime të arsyeshme të bazuara në prova se shtetasi jeton Lami, me funksion ndihmë specialist në sektorin e forcës të posaçme operacionale për hetimin dhe kërkimin, në drejtërinë e forcës së posaçme operacionale, pranë drejtërisë së përgjithshme të policisë së shtetit, ka kryer veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Jeton Lami ka vepruar në kundërshtim me përmbushjen e rregullt të detyrës për kapjen e personit në kërkim ndërkombëtar, ndaj të cilit është lëshuar një urdhër arresti mbi bazën e vendimit të gjykatës. Lami ka kontaktuar fizikisht personin në kërkim ndërkombëtar Ervis Martinaj e nuk ka marrë asnjë mas për kapjen e tij dhe nuk ka vënë dijeni e prorët e tij për këtë fakt. Madje e ka shoqëruar, ka qëndruar me të, e ka ndihmuar të srehohet në hotel. Por ndërsa grupi hetimor kërkon të gjejë shtigje të reja drejt zbardhjes të vërtetës për zhdukjen e Ervis Martinaj, duket se humbja e tij pa gjurmë është e mbuluar nga një tis mjegule që vazhdon të qëndroj pezull mbi ngjarjen. Ndërsa policia është në kërkim të autorëve të mundshëm të rëmbimit dhe zhdukjes së tij. Një ndër këto dyshime lidhet edhe me hasmëritë që Ervis Martinaj kishte krijuar kohë pas kohe. Dyshoj se zhdukja e nipit tim Ervis Martinaj ka lidhje me grupe kriminale dhe individ që i ka përfshirë Noureddin Dumani. Në këtë histori është edhe Endri Dokle, i cili mund të ketë organizuar gjithçka lidhur me zhdukjen e nipit. Mbështetur në dëshmitë e familjarëve dhe të akuzave që ata ngritën, grupi hetues mori në pyetje edhe Endrit Doklen. Personi që sikundër del edhe në dëshminë e Noureddin Dumanit ka qenë objektivi i shënjestrës së Ervis Martinaj, por Dokle, ashtu siç pritej, mohoi të kishte lidhje me ngjarjen e zhdukjes së Ervis Martinaj. Unë nuk kam asnjë lidhje me këtë ngjarje dhe po kështu nuk kam asnjë konflikt me Ervis Martinaj. Sipas dosjes hetimore të siguruar nga emisioni Në Shënjestër, shfaqja e fundit publike e Martinaj daton të jetë më 9 gusht në Tiranë, në ambientet e një qendre tregtare pranë Zogut të Zi. Vetëm disa ditë pasi ai ishte parë te lëvizja e lirë në Durrës. Ndërkohë, që nga data 9 gusht, koha kur ai shfaqet në Tiranë dhe deri më 10 gusht, që përkon me kallëzimin për zhdukjen e tij, nuk ka asnjë provë të ekzistencës së tij, për fatin e një personazhi jo të zakont. Por të ashtu quajturit mbreti shqiptar i lojrave të fatit. Mbretit, të cilin tashmë të gjithë janë vënë në kërkim, të etur për të ditur fundin e tij. Për të cilin tani më, që nga data 11 gusht 2022, ka të regjistruar edhe një vepër penale për rëmbim personi. Ndërkohë që në të gjithë këtë histori, ato që nuk ishin si të mungonin, janë padyshim teoritë konspirative. Ato që rrethojnë gjithmonë personazhe të tillë, në të gjallë dhe në ikje të tyre nga kjo botë, ku një ndër këto teori është edhe ekzistenca e një video, në pamjet e të cilës shfaqet trupi i coptuar i Ervis Martinaj. Një video që thuhet se qarkullon dorë më dorë, por që askush deri më sot nuk e ka parë. As vetë autoritetet ligjzbatuese, që të mund të konfirmonin vërtetësinë e saj. Por ndërkohë që politika heshti gjatë për zhdukjen misterioze të Ervis Martinaj, i pari që do të rihapte këtë temë do të ishte kryeministri Rama, i cili, me së duket, i lodhur nga saga e përgjakshme e verës së atentateve në rrugët e Shqipërisë, që tronditi rendin në qeverisjen e tij, dhe telenovela më e fundit me në qendër personazhin Ervis Martinaj. U kërkoi drejtuesve të policisë ta gjenin të gjallë ose të vdekur personazhin më të shumë përfolur të momentit në Shqipëri. Është e papranueshme që me javë të tëra
mëngjeset dhe darkat e shqiptarve ekran me ekran dhe faqe me faqe janë bërë si një Big Brother. Jo u vra, jo s'u vra, çfarë nuk dëgjoj njerëzit, lloj-lloj legjendash dhe policia e shtetit sot nuk di ta thot akoma, ore, u vra apo nuk u vra. Por ndërsa duke i paprekshëm dhe gjithmonë dhe më i fuqishëm, Martinaj do të ishte edhe vetë subjekti plumbave, ku do të mbetej edhe vetë i plagosur. Ngjarje që do të trondisin fort mitin e pavdekshmërisë së tij. E tillë do të ishte edhe përplasja e madhe me armë në ish blok, mbrëmjen e 4 tetorit 2018 në brendësi të një lokali luksos. U gjatë një sherri që nisi si verbal, grupi Ervis Martinaj u ndesh me armë me atë të Ervin Matës. Ky i fundit, një biznesmen i njohur. Sken krimi, ku mbeti i vdekur Fabian Gaxha dhe ku plagosën Ervis Martinaj dhe Elion Alias Esmeraldo Hato. Përplasje që thuhet se erdhi për shkak të prishjes së pazareve mes grupeve, por zyrtarisht u shënua si një sherrë që lindi për ngacmimin e një këngëtare jetë njohur. Por, ku dhe këtë herë, Ervis Martinaj, i cili mbante dhe dokumenta me identitetin e rrem Admir Koca, i lindur në Leposaviq dhe me adres banimi në Plemeti, komune e obliqit Kosovë, ja hodhi paq t'i shpëton të drejtësis për masakrën. Ndërko që drejtësia e vendosi në vënd të nderin e kse njarje të rëndë, me një vendim që mund të konsiderohet skandalos, duke i dënuar përfundimisht protagonistët e tjerë të kësaj përplasje me armë me 100 orë punë në interes të publikut. Por ndërsa kjo ngjarje u pa si një përplasje mos e zakonshme midis bandave, një hetim financiar i nisur për Ervis Martinaj zbuloi se ai ishte përfshirë në tregun ilegal të lojrave të fatit nëpërmjet një rrjeti kompanish pa licencë dhe fitim, përmes të cilave kishte kryer transakcione multimilionshe. Më 1 gusht 2018, Departamenti Policisë Kriminale referoi një kallëzim penal për një rrjet kompanish, pas të cilave mendohej se fshihej Ervis Martinaj. Rrjet kompanish, të cilat shërbenin si një skeme pastrimi të parave me origjinë të dyshimt, ku pjesa më e madhe e të ardhurave vinin nga lojrat e fatit. Kallëzim që u vu në lëvizje dhe u shndërrua në një dosje hetimore, me njëherë pas skenës së përgjakshme, ndodhur në lokalin Monopol në zonën e ish blokut. Ngjarje që çoi në arrestimin e Martinaj mes natën e 4 tetorit në ambientet e spitalit të traumës në Tiranë, i dyshuar si organizatori për plasjes me armë që shkaktoj një të vrarë dhe dy të plagosur. Vetëm disa ditë pasi u vu në pranga, krahas kësaj ngjarje, prokuroria ngritin dhe Martinaj edhe disa akuzat të tjera, si pastrim parash, organizim të lotarive të palejuara, fshehje të ardhurave dhe falsifikim dokumentesh. Ndërkohë që gjykata vendosi lënjen e tij në masën e arrestit me burg për 30 ditë, pasi arsyetoi se nuk ishte faktuar që celulari i ekspertuar në Izrael i përkiste Martinaj. Celular që u zbërthye nga ekspertët në Izrael, ku thuhet se u zbuluan shumë audio, video, kontakte, por edhe mesazhe që dëshmonin për lidhje të tij me njerëz të fuqishëm. Por, ndryshe nga gjykata e shkallës së parë, apeli ashpërsoi masën e sigurisë ndaj Ervis Martinaj. Vendim që u duartrokit nga ambasada amerikane në Tiranë përmes një mesazhi të postuar në Facebook me hashtag Kush e ka radhën. Dje gjykata e apelit të Tiranës dëgjoi argumentet e prokurorëve lidhur me masën e sigurisë për Ervis Martinajn. Ne presim hetimin e plot të tij, ashtu siç presim që sundimi i ligjit të zbatohet gjatë hetimit në vazhdim për Sajmir Tahirin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbeten të përkushtuara ndaj së ardhmes së Shqipërisë. Pavarësisht të duartrokitjes amerikanëve, Martinaj doli sërish në liri, ndërkohë hetimi për lojrat e fatit vijonte. Po, çfarë zbuloi ky hetimi prokurorisë? Cilat ishin kompanitë përmes të cilave ishin kryer transaksione? Ervis Martinaj deputoi fillimisht në biznes me një pikë servisi kompjuterash. Ai u regjistrua si person fizik në qendrën kombëtare të biznesit më 10 korrik 2006, për të shfaqur më tej ambicjet e tij në tregun e bigjozit. Më 28 tetor 2011, ai themeloi kompaninë King Casino, ku antar bordi në këtë kompani ishin dy xhaxhallarët e tij, Faik dhe Rakip Martinaj. Në 20 maj 2015,
Me vendim të aksionerit të vetëm, u vendos pezullimi aktivitetit. Por hetimi pasuror zbuloi transakcione të shumta bankare në emër të kësaj kompanie, por edhe të kompanisë Mati Union, e regjistruar në emër të Mustafa Martinaj, babai të Ervis Martinaj. Para të derdhura në tre banka të ndryshme. Referuar dosjes hetimore, pjesa më e madhe e parave kishin kaluar në sistemin bankar në emër të kompanisë të atit, Mati Union, e themeluar në vitin 2000 me objekt agent për transfer të parave për llogaritë një subjekti jo bank këmbim valute. Të ardhurat në njërën nga këto llogari bankare të Martinaj ishin kredituar nga persona të ndryshëm me përshkrimin të ardhurat nga lotot. Në vijim, ai që filloi të njihej si mbreti Kumarit e zgjeroi rrjetin edhe me kompaninë e basteve sportive Albania Baste Live, të cilën e themeloi më 4 prill 2012, ku aksioneri i shoqërisë ishte Ervis Martinaj. Dy vite më vonë, me anë të një kontrate shitblerje, Ervis Martinaj ia shiti 100% të aksioneve shtetasit Kol Paluka, kundrejt çmimit 10 milion lek. Pas shitjes së aksioneve, Ervis Martinaj vendosi të largohej si aksioner, ndërsa Kol Paluka u bë aksioner i vetëm i shoqërisë. Vlera është paguar në kesh dhe blerësi ka deklaruar se të ardhurat vinin nga biznesi i tij dhe të ardhurat e akumuluara gjatë viteve. Por informacionet e marra në sistemin tatimor rezultuan se Kol Paluka nuk ishte kryer kurrë asnjë aktivitet tregtar dhe kishte qenë regjistruar vetëm si punonjës i shoqërisë Albania Baste Live për një periudhë prej 5 muajsh. Kol Paluka ndroi jetë për shkak të një sëmundje në spital vetëm 5 muaj pasi mori shoqërinë tregtare nga Ervis Martinaj. Bashkëshortja e Kol Palukës tregoi se i shoqi ishte në gjendje të rëndë shëndetësore dhe nuk ishte pasur asnjëherë aq para sa të blinte një shoqëri. Hetimi zbuloi se shitblerja e kompanisë ishte kryer në mënyrë fiktive me qëllim heqjen nga detyrimet e shtetasit Ervis Martinaj. Hetimi zbuloi gjithashtu se kompania në fjalë nuk ishte qenë e pajisur me licencë për ushtrim aktiviteti. Në dhjetor të 2012, Martinaj regjistroi gjithashtu një kompani telekomunikacioni me ortak sicilianin Prospero Albelice. Sipërmarrja nuk zgjati për shkak të arrestimit të sicilianit në ndyshimet për mashtrim. Në vitin 2013, një kompani e tretë Lojra Shfati u regjistrua në QKB në emër të nënës së 36 vjeçarit në emrin Eurovis. Shoqëria ITSGA e pajisur me leje për ushtrim të aktivitetit Lojra Fati, kategoria baste sportive, numër 44, datë 09/4/2014, me afat 10 vjeçar. Nga hetimi u provua se kjo shoqëri ka patur dhe ka operuar me 2450 adresa sekondare në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Pronari një pike basti ju tha hetuesve se procedura e punës funksiononte në mënyrë të tillë që pasi bëhej një shumë prej 50.000 lekësh të reja, shkonte tek zyrat që ndodheshin prapa ETC, kati i parë, ku lekët i jepeshin një personi me emrin Beni. Këtë ambient evidentoi prokuroria, administroheshin nga shtetasi Ervis Martinaj. Në filtrin e hetuesve kaluan edhe kompani të tjera në emër të familjarëve të Martinaj, ndërsa u sekuestruan 12 kontrata notariale të kryera në vitet 2009-2013 për blerje automjeti apo pasurisht të paluajtshme. Shitblerje me përfitues Martinajn, si pas prokuroris, janë kryer me persona me precedent të ndryshëm penal. Mënyre e shlyerje si pas prokuroris, ka qenë gjithmonë kesh, dhe burimi të ardhurave i papërcaktuar, por që hetuesit mendojnë se nuk justifikohet nga burimet e ligjshme të Martinajt. Një nga kontratat lidhe me shitblerjen e një automjeti Porsche Cayenne, Forestrad, ngjyrë zezë, me vlerë 137.000 euro në vitin 2018. Blerës e automjetit luksoz rezultonte të ishte tezja Ervis Martinaj. Automjeti ishte blerë në Gjermani. Por hetimi zbuloi se tezja e Martinajt ishte invalide dhe merrte pagesë për invaliditetin përmes postës shqiptare dhe ishte në pamundësi financiare për të blerë një automjet të tillë. Për të gjitha këto, Martinaj u dënua me 3 vjet e 8 muaj burgim për krijim të kushteve për të kryer vrasjen, falsifikim dokumentash, organizimi lotarive të palejuara dhe fshehjet të ardhurave. Më herët, përgjatë viteve 2003-2013, ishte dënuar në 3 raste
për organizim të lotarive të palejuara. Në një rast pas kallëzimit të një qytetari që ankohej se ishte ulur koeficienti pas ndeshjes Tadjikistan-Kirgistan u 17. Referuar vendimit gjyqësor rezulton se pika e bastave, e cila ishte denoncuar, kontrolloi nga Ervis Martinaj përmes kompanisë pa licencë Albania Baste Live. Por ndërsa legjenda për zhdukjen e Ervis Martinaj tashmë ka marrë vend dhe po shëtit gojë më gojë, në teori konspirative, gati nga më të pabesueshmet, policia e shtetit ka vendosur të hesht. Një heshtje që e ngarkon me përgjegjësi, por një herazi që dëshmon edhe dështimin e saj në përpjekjet për të arrestuar apo gjetur njeriun më të famshëm të krimit në Shqipëri, që tashmë rezulton i zhdukur që nga data 10 gusht 2022, në rrethana ende të paqarta, siç e tham, një thriller vere, idenjë për tituj apertur të kopertinave. Por kush janë grupet rivale apo individet e interesuar për të zhdukur Ervis Martinajn? Cilët janë armiqtë shumt që ai krijoi kohë pas kohe? Si u eliminua në dy vitet e fundit miqtë e tij më të afërt dhe krahët e tij të armatosur? Si u shndërrua Ervis Martinaj në një prej biznesmenëve më të fuqishëm të lojrave të fatit në Shqipëri? Ervis Martinaj ishte një emër jo shumë tërheqës për mediat, të paktën deri në vitin 2013, kohë kur emri i tij nisi të lakohej gjithmonë më fuqishëm në skedat e krimit. Ai lindi në tetor të vitit 1982 në Burrel. Dhe shpejt, familja e tij u zhvendos në zonën e Kurbinit, aty ku edhe u rrit. Sipas të dhënave, familja e tij ishte me origjinë nga Mali i Zi dhe i kishte hyrë biznesit që herët. Ndërsa njihej si një familje me autoritet dhe me zë në zonën ku banonte. Ervisi, si djali vetëm i familjes Martinaj, pati privilegjin që të kryente një pjesë të shkollimit në Itali. Por pavarësisht këtij backgroundi dhe cilësisë si njohës i mirë i disa gjuhëve të huaja dhe të një ekonomie të mirë familjare, askush nuk mund ta besonte që një ditë ai do të mund të hynte botës së krimit. Dhe për më tepër, të shndërrohej në një nga personazhet më ikonik të saj. I martuar që në moshë të re, babai i katër fëmijëve të mitur, sikundër e theksuam edhe më herët, shfaqja e tij e parë publike në skenën e krimit do të datoj në vitin 2013, koha kur ai nisi të krijojë armiqësitë e para të mëdha, aty ku emri i tij nisi të lakohet edhe më fort në botën e krimit. Në një nga ngjarjet kriminale, e cila mbetet ende e pasbardhur, por që atë kohë dyshimet ranë direkt mbi Ervis Martinaj, ngjarja e cila do të niste edhe ciklin e përgjakshëm të dhunës, ku në sfond do të jetë gjithmonë emri i tij dhe lufta për sundimin e lojrave të fatit. Një industri miliona dollarshe e kapur fort nga krimi. Një fenomen i përhapur për kohën në të gjitha rrugicat e Shqipërisë, ku në çdo cep lagje do të kishte një pikë bastesh. Luftë për sundimin e lojrave të fatit, që do të shënonte viktimën e parë më 23 tetor 2013, ku në pasdrekën e kësaj dite, Elvis Doçi, si përmarrës i njohur lojra shfati, i njohur edhe për miqësin me ministrin e brëndshëm të kohës Sajmir Tahiri, do të qëllohej bashkë me kushuririn e tij. Ndërsa që ndroni në makinë, në pritje të semaforit, pranë stadiumit Selman Stermasi në kryeqytet. Doçi, i cili humbi jetën vetëm disa orë më pas në spital si pasoj e plumbave të marrë, ku i dyshuari kryesor për këtë ngjarje, u tha se ishte Ervis Martinaj. Vrasja e miku të ministrit të brendshëm, Sajmir Tahiri, që vinte vetëm pak ditë, pasi qeveria socialiste sa po ardhur në pushtet, kishte nisur një operacion të gjerë të quajtur fundi marrëzis për konfiskimin e të gjitha makinerive dhe pikave të bastit të palicensuara në të gjithë Shqipërinë, dhe që duket se ishte një mesazh i qartë dhe i fortë i përplasjes së krimit të lidhur me bastet dhe pushtetit në fuqi. Por vrasja e Elvis Doçit do të ishte vetëm fillimi i CV-së së pasur të Ervis Martinaj, si eksponent i dalluar i krimit, ndonse ai asnjëherë nuk u akuzua zyrtarisht. Në kulmin e aksionit fundi marrëzis, Ervis Martinaj u denoncua për kërcënimin e shefit të repartit Shqiponja në Tiranë. Përplasje kjo, për bllokimin e rreth 400 makinetave të lojrave të fatit në një magazin që zotrohej prej tij. Do të ishin këto dy momente, ku emri i tij do të nënvizohej gjithmonë më shpesh në ngjarje të ndryshme kriminale. Një ndër këto ngjarje do të ishte edhe vrasja e Anton Nikës më 19 nëntor 2015. Ngjarje ndodhur në parkingun e një restoranti në zonën e Linzës në Tiranë.
ku i plagosur mbeti edhe pronari restorantit Ismet Kaxheri. Ngjarje ku edhe këtë herë protagonist kryesor do të rezultonte të ishte Ervis Martinaj. Personi që shfaqet edhe në këtë foto gjatë momentit të përplasjes që përfundoi në viktima. Më datë 11 nëntor 2015, rreth orës 14:10, në një lokal në Linz, ja konfliktuar në ambientet e parkingut të makinave të pandehurit Ervis Martinaj, Bujara Hasani, Mirsad Kuçana dhe Emiliano Tasho, me shtetasit Enton Nikaj dhe Ismet Gaxheri, ku si pasoi këti konfliktit armatosur është vrarë shtetasi Enton Nikaj dhe është plagosur me mjetet të forta në kokë pronari lokalit Ismet Gaxheri. Edhe pse ishte i dyshuari kryesor për këtë ngjarje, Ervis Martinaj vazhdoi të bënte jetën e tij lirë. Emri i tij do të dilte sërish në skenë në një prej proceseve më të bujshme të zhvilluara në gjykatën e krimeve të rënda. Atë kundër Emiliano Shullazit dhe grupit të tij kriminal. Proces ku në mars 2017 Ylvi Beqa, dëshmitari i mbrojtur në procesin penal, deklaroi se Ervis Martinaj i kishte ofruar 7 milion euro për t'u tërhequr nga dëshmia kundër Emiliano Shullazit. Beqa tha gjatë këtij procesi se ai refuzoi të tërhiqej nga dëshmia kundër Shullazit. Ndaj për këtë arsye, Martinaj e kishte kërcënuar me jetë. Atë kohë, prokuroria u shpreh se kishte nisur hetimet për të dyja rastet. Por e vërteta është se Martinaj nuk u mor kur i pandehur për këtë çështje. Madje, ai do të vazhdonte të ishte edhe më i dhunshëm. Tani më në skenat e krimit që provonte. Ndërkohë që për Martinaj kishte edhe hetime të mëparshme, të cilat me sa duket, ai kishte mundur t'i mbyllte fal lidhjeve të tij të fuqishme në drejtësi. Por siç e theksuam edhe më herët, do të ishte pikërisht ngjarja e rëndë në ish blok, që u shënua në një nga orët dhe zonat më të frekuentuara dhe që dukej të ishte një plumb në zemër për vetë kryeqytetin, që solli dhe vendimin e prerë të qeverisë Rama për të mbyllur më 1 janar 2019 të gjitha pikat e basteve në Shqipëri. Baste të shpërndara si kërpudha, kudo në për çdo cep të lagjeve të qyteteve. Mbyllje të cilave dukej sikur do të shënonte edhe dobësimin e krimit vendas të lidhur me lojrat e fatit. Por që në fakt nuk rezultoi kështu. Pasi paratë që viheshin publikisht në pika lotoje, tani më kaluan ilegalisht online, ku krimi tashmë mund të gjeneronte para të shumta dhe të pafundme në botën e nëndeshme. Një dukuri e cila me sa duket e bëri edhe më të dhunshme luftën për posedimin e basteve. Një histori sa e re aq edhe e vjetër, që duket se ravizoi përplasjet e reja me grupe të padukshme kriminale. Por që ndërkohë kishin filluar të fuqizoheshin dhe të sulmonin njëra tjetrën. Por edhe viktima të shumta në radhët e miqve të Martinaj, që dukej se ishte në shënjestër të armiqve të tij. Një nga këto përplasje që ngritën kryen ndaj grupit të Ervis Martinaj ishte edhe ajo me klanin e vëllezërve Leonard dhe Erlis Duka, një përplasje e vjetër që kulmoi me eliminimin e ish polici Santiago Malko, një prej miqve më të afërt të Martinaj, vrasja e cila u krye nga klani Duka mbrëmjen e 27 gushtit 2019 në rrugën Xhamfize Keko në Tiranë. Santiago Malko, që kishte qenë i pranishëm edhe gjatë përplasjes me armë që Ervis Martinaj, kishte pasur disa muaj më parë në zonën e ish blokut në Tiranë, vrasje që vinte pasi klani Duka kishte dështuar në ekzekutimin e Martinaj. Përplasje mes Martinaj dhe Dukve, që duket se kishte nisur për lojrat e fatit. Por ku thuhet se Martinaj mori peng dhe dhunoi babain e vëllezërve Duka, gabim të cilin klani Duka nuk ja fali kur Martinajt. Klan që thuhet se tashmë ishte betuar deri në eliminimin e ushtarit të fundit të Martinaj dhe vetë kundërshtarit të tyre më të madh. Ku një hetimi i prokurorisë të Tiranës zbuloi se vëllezëri Duka ishin investuar fuqishëm me të gjithë mjetet për të ditur lëvizjet e Martinaj me objektivin për të kryer eliminimin e tij. Hetim që ndër të tjera zbuloi se klani Duka kishte rekrutuar punonjëse në një agjencie turistike, me qëllim që kjo e fundit kundrejt pagesës t'ju vinte në dispozicion lëvizjet dhe bëndet ku do t'akomodohej Ervis Martinaj. NSH ka punuar në një agjenci udhëtimesh në rrugën Myslim Shyri, ku shiste bilete udhëtimesh, paketa turistike, akomodime në hotele jashtë vendit. Nga deklarimet e NSH, ka rezultuar që prej shtetasit Daud Elmazi, ajo dhe fejuar e Saj Devisoni, kanë krijuar kontakte me shtetasit Leonard Duka dhe Fatmir Hyseni, i njohur me pseudonimin Doqa,
Këta dy shtetas kanë patur në plan eliminimin fizik të shtetasit Ervis Martinaj dhe për organizimin e vrasjes u është dashur informacion prej të pandehurve lidhur me lëvizjet e objektivit Martinaj jashtë vendit. Sipas dosjes së prokurorisë të siguruar nga emisioni Në Shënjestër, e pandehura pranoi se i ka servirur vëllezërve Duka informacion mbi fluturimet e Martinaj. Madje tregoi edhe shumat që kishte marrë për të dhënë këtë informacion nga kundërshtarët e Martinaj. Në deklarimet e saj, e pandehura NSH ka pranuar që në këmbim të informacioneve do të përfitoni shpërblim në para. Rezulton se në dy raste është dhënë informacion lidhur me planet e udhëtimit të objektivit Martinaj. Një herë informacioni është përcjell shtetasit Fatmir Hyseni për një fluturim të objektivit Martinaj me itinerar Prishtinë-Stamboll-Dubai, ndërsa herën tjetër informacioni është përcjell Leonard Dukës për një fluturim të objektivit Martinaj me itinerar Athinë-Stamboll-Valencia. Sipas deklarimeve të NSH, Leonard Duka i ka paguar asaj dhe Davison Serianit shumën prej 30.000 eurove. Por gjuetia e klanit Duka, ndaj Ervis Martinaj, duket se kishte filluar shumë herët. Ku ashtu si rivali i tyre që kishte lidhje të fuqishme në policinë e shtetit, edhe vëllezri Duka, duket se kishin rekrutuar oficer policie për të ndjekur gjurmët e gjahut të tyre. Ky oficer policie, që do të siguronte informacione për lëvizjet e Martinaj, do të rezultonte të ishte Ardian Ahmeti, që kishte punuar gjatë viteve 2015-2019 si specialist IT, pran drejtorisë vendore të policisë Durrës, si dhe pran drejtorisë e përgjithshme të policisë së shtetit. Nga deklarimet e Ardian Ahmetit, ka rezultuar se ka qenë Daud Elmazi ai që e ka lidhur me Fatmir Hysenin, i njohur si Doqa. Daudi ka kërkuar Ardianit që të prezantohet tek Hyseni si punonjës policie, dhe ti thot që ai po siguron informacione lidhur me lëvizjet jashtë territorit të Shqipërisë të Ervis Martinaj. Dauti ka premtuar shpërblim në para për këtë shërbim. Gjatë kësaj kohe, Ardian Ahmeti është takuar me Fatmir Hysenin dhe ka komunikuar sipas porosisë së Dautit. I gjendur përballë këtyre dëshmive, grupi hetues vendosi të mbajë në përgjim dy të fejuarit, Davison Seriani dhe shtetasen NSH. Për të parë, nëse deklarimet e tyre ishin të vërteta dhe përputheshin me lëvizjet e Ervis Martinaj, shënjestrës tashmë të klanit Duka, ku këtë herë zbulimi do të ishte surprizues edhe për vetë grupin e hetimit. Nga transkriptet e përgjimeve telefonike, rezultojnë edhe konfirmimit e deklarimeve të shtetasve Davison Seriani, NSH dhe Ardian Ahmeti, ndërkohë që në kuadrë të këti procedimi, është kërkuar ndihmë në përmjet letërporosive nga ana e autoriteteve turke për të konfirmuar fluturime dhe akomodimin për shtetasit Ervis Martinaj, Leonard Duka, Erlis Duka, Fatmir Hyseni, Igli Memaj, Getjan Dautaj. Nga kthim përgjigje të administruar në fashikull, rezulton që këta shtetas kanë udhëtuar në të njëjtat data respektive, ku supozohet që të realizoj atentati që po planifikoj, edhe akomodimi tyre rezulton në të njëjtin vend. Hetuesi dolën në përfundimin se duket nuk mundën të ekzekutonin Martinajn. Ndaj, për këtë vendosën të hakmereshin duke vrarë mikun e ti, Santiago Malko. Mbi këtë të fundit, Spak thot se që lloj blonjati Fatmir Hyseni i njohur si Doqa, por vrasja e Malkos do të ishte vetëm fillimi i fundit të pandalshëm të eliminimit të grupit Ervis Martinaj. Më 31 maj 2020, një tjetër atentat, të herë brenda një hoteli, në aksin Mamuras Lezhë, do t'i merrte jetën biznesmenit Bujar Lika dhe miku të tij Paulin Gjergji. Lika, që ishte mik i ngushtë me Ervis Martinaj. Atentat që shpejt do të pasohej nga i radhës dhe që do të trondiste edhe një herë fuqishëm grupin e Martinaj. Viktimat këtë herë brenda këtij grupi do të ishin Erigers Mihasi dhe miku i tij Armand Dumani, të cilët u ekzekutuan barbarisht më 13 nëntor 2021 në Tiranë, në zonën e Unazës së Re, brenda makinës së tyre. Eliminimi i ushtarëve të Martinaj, që do të kryej publikisht, siç ka shfaqur edhe emisioni Në Shënjestër, në sytë e 10 pasagjerëve që sapo zbrisnin nga urbani i linjës së Tiranës së Re. Por, teksa viti kalendarik dukej se do të mbyllej pa humbje të tjera në radhët e grupit të Martinaj. Një tjetër viktimë brenda këtij grupi do të përmbyllte ciklin vjetor të hakmarrjes së egër që tashmë ishte e dukshme. Viktima e radhës do të ishte Can Karriqi, edhe ky një ushtar i Ervis Martinaj, i cili u ekzekutua më 23 dhjetor 2021 në Kamës, brenda një makine. Ekzekutime në seri
që duket se nuk do të kënaqnin klanin Duka. Klani, që këtë herë ishte betuar deri në eliminimin e ushtarit të fundit të Martinaj, dhe vet kundërshtarit të tyre më të madh. Martinaj, që duket se nuk ishte llogari të hapura, vetëm me klanin Duka, por edhe me të tjerë grupe apo familje, me të cilat tashmë i ndante gjaku. Një nga këto përplasje të shpallura, ishte edhe ajo me familjen Reçi në Kurbin, familje e cila më 1 nëntor 2021 humbi në atentat në qytetin e Laçit ish policin, biznesmenin Xhelal Reçi. Ngjarje ku thuhet se një nga autorët që qelloi ishte Brilant Martinaj, kushuriri tashmë i ndjer i Ervis Martinaj, ekzekutuar këtë verë bashkë me dy miqtë e tij tek mbikalimi i fushkrujës mes ditën e 17 korrikut 2022. Për vrasje e kushuririt të ti, Brilant Martinaj dhe miqve të ti, duket se nuk e ndali dorën e kundërshtarve ndaj grupit të Martinaj. Vrasje e trefisht, e cila shpejt do të pasohi edhe nga një tjetër atentat i rënd, brënda radhve të grupit të Martinaj, ku këtë herë shënjesër do të ishin dy miqtë e ti, Ylli Ibrahimi dhe Klinsman Prenqi, ku viktim mbeti i riu Prenqi, ndërsa i plagosur rënd, Ylli Ibrahimi, të cilët u qelluan me breshëri të shumta Kalashnikovi brenda makinës me të cilën u thonin. Ngjarje kjo e ndodhur më 22 korrik 2022 në qendër të Milotit. Atentati i fundit në radhë, para se Martinaj të rezultonte edhe vetë i zhdukur. Ndërkohë që bashkë me Martinaj, që nga 17 maji, rezulton i zhdukur edhe një nga ushtarët e tij. Ulvi Skana, shok me Can Karriqin, mikun e vrarë të Ervis Martinaj. Fije të shumta të ngatruara, që bëjnë edhe më të komplikuar zhdukjen e atij, që deri dje njihej si mbreti i lojrave të fatit. Bosit të humbur të Kumarit, gjuetia në kërkim të cilit duket se do të vazhdojë gjatë. Ndërsa fati i tij mbetet mister. Çuditërisht, pas shumë vitesh ndalimi, qeveria hodhi edhe një herë zarat në shesh, duke u shprehur qartë se lojrat e fatit do të rihapen. Ndoshta një përkim rastësor me zhdukjen e bosit të lojrave të fatit, por që pashmangshmërisht nuk ishte se si këto dy ngjarje të mos i lidhte një sfond politik dhe një luftë që tashmë është bërë edhe më e ashpër politike.